është muaj më I dalluar si mas kalendarit islamik, në cilin besimtarit provojnë një përndritje shpirtrore, por që besa dhe fizike. Por cili është mesazhi hynor që na vjen në përmjet këti muaj? Qka na mëson ai? Për këto tema do të flasim sot me hoxhën e nderuar, zotin Hysam Edin Abazi. Zotin Abazi, mirë se erdhe në kuadrë. Mirë se u gjej, e mirë se kini ardhë ju në gjamin Hasan Bek, katër gullat. Faleminderit. Cili është dimenzioni filozofik kushtimisht I Ramazanit? Sepse, si që thamë edhe në hyrje, ndikon në gjitha segmentet e jetës besimtarit. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht, ju falenderojmë edhe njëherë për këtë emision të për të qëllun. E që nga njëherë për I përsili dhe edhe usafir tjerë që keni pasë. Mendoj se jeni duke bërë një punë të shkëlqyeshme dhe është vërtet tepër e nevojshme që të punohet sot në zjerën e pa të vlerave të mirëfillta që I ka ky popull me të cilat jemi mburë gjithmonë dhe kemi për çka të mburemi. Prandaj vërtet ju përgëzoj për misionin që jeni duke e luajt edhe duke e kryer. Ngjajshëm me ju edhe ne padyshim se mund duhet ta kemi një preokupim të tillë. Edhe prandaj edhe duke pas parasysh se jemi në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, e I cili jam I bindur se gjithë e ndim atë frymën e tij, e ndim atë çështjen e negative që na vjen shoqërisë të tërës. I madje kisha me thonë, jo vetëm atyre që agjerojnë, jo vetëm ata të cilët edhe praktikojnë atë. Pra, krejt kjo neve na sjell drejt tek ajo që me kuptu së pari vetë esencën e njeriut, e që jo rastësisht Zoti ka dashur që ne me qenë kjo qenje komplekse, e cila thjesht është në mes botës së djajve edhe melekëve, engjujve. Ne jemi në mesin e këtyre edhe jemi në luftë të vazhdueshme me këto dy botra me e quajt ashtu, e të cilave në fakt nuk kërkohet në asnjë mënyrë që t'u përkasim, as njerës e as tjetrës, sepse Zoti ka dashur që neve na krijon pra një qenie specifike. Të jemi një qenje e cila fillimisht I është caktu roli ta ketë pra në tokë, ta lunë edhe ta kryjnë misionin e vetë në tokë, brenda kësaj gjithësie, por me gjithate gjithë jemi dëshmitarë se nuk jemi të kryuar që të mbesim në tokë, po jemi të kryuar që vërtet të hecim tutje, jemi të kryuar që të shkojmë drejt amshimit, të shkojmë drejt përjetësis. Nuk ka njeri me gjithë se e din ymrin e vetë të shkurt, e din se sa jeton njeri o sidomos në këtë kohë, dhe pse e dim se në kohrat më të hershme kanë jetu e njerëzit edhe shumë ma gjatë. Por tani, për çdo shekull me e quajt ashtu që kalon, për çdo milenium që kalon, njerëzit jemi duke pasë vërtet atyre po ju shkurtohet ma shkurt pra ymri me e quajt ashtu. Dhe prandaj edhe sot e dim me këto 50-60 vite, 70 vite që jeton njeriu në faqet drejut, edhe pse din kufizimin e vetë, aje synon gjithmonë përjetësin, aje synon që me mbet me qenë I pavdekshëm. Dhe prandaj edhe Zoti Xhereshanuhu vërtet neve na ka kriju për me qenë të pavdekshëm, por me gjithate jo duke mbet këtu, por duke e njoftë, duke ditë misionin dhe rolin që e kemë këtu në këtë tokë, rol edhe mision që I cili është vërtet I shenjtë edhe është tepër I çmueshëm, dhe prandaj edhe roli jonë është që ne ta ndërtojmë tokën, të jemi ata cilët e njofim pra përkatësin tonë edhe e njohëm kryusin tonë, e që duhet jemi halif, ma shkurt pra, të ti në tokë, edhe në të njëjtën kohë pra të dim se ku jemi duke shku. Nëse këto tri gjëra I njofim edhe I zbatojmë në jetën tonë përditshme, atëherë ne do t'jemi njerëz pozitiv, do t'jemi njerëz produktiv, duke e pas parasysh spari rolin dhe misionin që kemi në këtë botë, në tokë.
e që në fakt Zoti Gjereshanu neve gjithmonë na e kujton edhe misionin që kemi në tokë. Sepse thot synohet ti me atë që ta ka mundsu nga shëndeti, nga autoriteti, nga pasuria, nga gjitha arritjet që i ke bërë do thot në këtë jetë, Zoti po thot synohet ti me siguru të ardhmen tënde. Me e siguru pra amshinin, me e siguru përjetësin, atë që ti e dëshiran, atë që ti ke dëshirë për te. Amshimi nuk realizohet këtu. Megjithatë, edhe jemi dëshmitar që askush s'po mbetet këtu. Gjithë jemi duke ecë, gjithë jemi duke shku andej, dhe prandaj këtu ne e ndërtojmë pra të ardhmen tonë. Këtu e ndërtojmë amshimin edhe përjetësin, e atje e përjetojmë, e atje edhe e jetojmë. Prandaj, Zoti pra na porosit që me qenë preokupim juni përjetësia, por njëjtën kohë, thotë mos e harroni pjesën e juaj të kësaj bote, të kësaj jetë. E që kjo pjesë e dim që po e ka rolin e vetë, e ka edhe dhe më hanë mision e vetë, prandaj edhe roli pra në gjejshëm edhe i gjitha adhurimeve që është në islam, qoftë namazi, qoftë haqi, qoftë dhe më hanë angazhime tjera që i bëjmë në përditshmërinë tonë, gjithashtu edhe agjerimi në gjejshëm e to e ka të njëjtin rol. As njëri nga adhurimet, ibadetet në islam nuk është qëllim në vete. Do më thonë, se cili prej tyre logaritet në islam një lloj mekanizmi, logariten si mjete të cilat neve duhet të nasjelin dhej tek qëllimi final i yuni. Qëllimi final i yuni nga çdo veprimtari e jona edhe nga çdo adhurim që e bëjmë është me fitu kënaqësinë e Allahut. Mo, si duket në këtë muaj, është kërkan djesë ndoshta të ndërpreva, si duket në këtë muaj, ana jonë shpirtënore kërkan ta edukoj anën tonë fizike, a është ndoshta ky fundamenti i Ramazanit? Pa dyshim se gjitha, do më honë, ibadetet, adhurimet në islam, këte edhe e synojmë. Nëse vërtet namazi jynë, zëqati jynë, haqi jynë, agjerimi jynë, nuk në ngrit neve në aspektin pra moral, nëse ajnë nuk në avanson neve, nëse ajnë nuk në ndryshon në aspektin pozitiv, ajnë mund të mbetet vetëm një loj, do më honë, edhe të namazi rami edhe ngritje, aktiviteti fizik, edhe të agjerimi pra te dhe jo rasisht, pejgamberi sam neve në katrej vretën dhe ka thonë se aj që nuk i den fjalët e kota, bisedat boshe, vepruarit si pas tyre, le të din se Zoti nuk ka nevoj që aj talen ngrënjen edhe pirin e ti. Sepse qëllimi agjerimit pra nuk është vetëm abstenimin nga ngrënja edhe pirja, edhe të ta shumë se kësa përduran njeri pangran e papir. Po qëllimi agjerimit atje në surën e lbëkare, Allah unë njëftën pra edhe thëtë, le allekum të tekun që ju, të avansoni pra në devoqëmëri, që ju të avansoni në aspektin e karakterit, të sjeljes, dhe manë t'juj, nëse këte nuk e bën agjerimi, atëre vërtet aja agjerim mund të të pëmbet, atë gjajshëm qysh edhe në tjetrin në hadith që pejgamberi ka thonë, sa nga agjerusit nuk kanë pra nga agjerimi i tyre, pos durim nga ngrënja dhe pirja. Nuk kanë sepse, a thanë, nuk e kanë kuptu se pse agjerojnë. Pse Allahu neve në ka obligu, e që në fakt, ne edhim se agjerimi është i vjetë e sa është njerë ju. Nuk është një adhurim që ka orë vetëm me Islamin, apo me Muhammedin al-Islam, edhe pse na logarismë se Islam kemi që nga Ademi al-Islam e deri sot. Por është tjala se nuk ka orë vetëm me zbritin e Kur'anit, po ka pas agjerim që është në njëftonë Allah edhe në Kur'an, edhe të këpupit e tjerë, edhe sepse këtë bën me të njëjtën qenje njerëzore. Kënë njeri gjithmon ka nevoj që pra me luftu me anën e dhejut pjesë të cilën e ka pjesë përbërse edhe të qenës e vetë. Po, ne jemi të kryun me një fjallë nga dhejut e që kjo anë gjithmo neve në tërjek poshtë. Por edhe njëtën ko, jemi në sinqenje e dalunë që Zoti ka fry në ne, ka fry shpirtin, dhe më hanë ruhin, i cili neve në dalon pra nga kryesat e tjera e që ka të bën me aspektin qelor. Pra, kjo luft mes tokës edhe qjelit, mes dhejot edhe qjelorës, është luft e pa kompromis me e qujtë ashtu, e vazhdushme në qenjen tonë, e që në fakt, vërtet ato pjesët qëndrorët njerëjut, vërtet janë shpirti, është egoja edhe është zemra. Këto dyja që e kanë mes zemrën, shpirti pra edhe egoja, janë në luft të vazhdushme se cilën nga këto
do ta mbisundon me qujt, do ta përvetëson zemrën. Shpirti gjithmonë i dërgon sinjale pozitive, i dërgon sinjale cilat don që ate me një fjalë ta zbut, don që ate vërtet pra ta zbret në ate shka është vërtet njerëzore, aje shka është morale, aje shka është pra etike, e kështu me radhë. Ndërsa egoja është ajo e cila gjithmonë na tërhjek ka ajo që ka të bën me aspektin e epshit, me aspektin e toksoreve, më shkurt pra me thënë. Falni se edhe jam me gripë, pak Ramazani. Kështu që, pra, cilat do nga këtu, që nga njenë me një fjallë, ndaj zemrës, ajo e përvecon atë. Pra, cilat do që arrin, pra, me qu sinjale më të fuqishme, drejt zemrës, është ajo që vërtet do të përvecon atë, po edhe me një njërë do të në përvecon edhe ne si qenje, sepse, jo rasisht edhe, Pejgamberi Alsam ka porositë dhe ka thonë, a nuk është në qenjen e njeriut një copës e vogël mishi, thotë nëse ajo është e shëndosh, i tërë trupi do tjetë i shëndosh, po nëse ajo është e sëmur, thotë i tërë trupi është i sëmur, kjo është thotë zemra. Pra zemra e cila me ndikimet e veta që i ka, të tokës dhe të qelit, do tjetë realiteti i qenjesun, realiteti i Imerit edhe i Hysamedinit. Lusim Zotin që vërtet më në ndihmu si do mas në Ramazan që kjo ana pra e shpirtit me mbisundu, me këqen ajo e cila vërtet në ndihmu sepse po pa dyshim që të njemi dëshmitar që agjerimi vërtet e bënd vetën kura fjala në këtë aspekt. Sepse jo rasisht pra Allahu Xhërreshanu ka dasht edhe në të kalushmën edhe sëtë. Realitetet që dikush i studion edhe në shoqërit njerëzore, edhe në aspektin e mirëqenjes shoqërore, edhe në aspektin e krimeve, e të këqijave, tonë jemi dëshmitarë, s'kam nëzirë së statistika konkrete, por kam posast me lexu se edhe në aspektin e krimeve, e gjërave, në Ramazan, ato definitivisht edhe në aspektin ndërkomtar, ato zvoglohen. Ato dohet i hasë sidomos kura fjallat e shoqërive muslimane, po sot dhe që ne jetojmë dohet në një botë që është heterogene, nuk ka sot shoqëri muslimane, gjithë kun jemi edhe njëra edhe tjetra, edhe kemi krishterë, edhe kemi muslimane, edhe kemi të tjere, kështu me radhë, kështu që islami është pjesë përbërse e realitetit njerëzorë, është pjesë për bërse e realitetit shoqërorë dhe prandaj edhe, po them se ndikimet e ti për çdo dit jemi dëshmitarë se janë më evidente edhe të Ramazanit, edhe në realitetin tonë në Kosovë. E shofim se vërtet është prezente edhe sidomos në kohën e iftarit, gjithë domon e shofim se e tërë Kosova, ma shkurt, e tërë Prishtina jonë, ndryshon edhe e hase, dohat, është të një frym duke ndodhë e cila e ka emrin Ramazan. Nështëta, dimenzionin mëj diskutushëm, si të ushe islamin, së dështë raporti i muslimanve në sferën publike. Sa reflekton edukata që e marrim në përmjet Ramazanit në sferën publike të ne muslimat? A ka nevoj për një ngritje të cilësis? Pyetje shumë e shëllune edhe mendoj se në përputhje me atë që ka folim deri tash, nëse vërtet edhe Ramazan jon, edhe agjerimi jon, po edhe namazi jon, edhe gjdo ibadet, gjdo adhurim që e bëjmë, nëse aj nuk reflekton në jetën tonë të përditshme, nëse aj neve nuk në bën ma produktiv, nëse aj neve nuk në bën ma aktiv në jetën shoqërore, nuk në bën pra më të afërt me njerëzit, nuk në bën ma human me ta, aj ibadet nuk e ka bërë vetën e ne. Prandaj edhe gjdo ibadet, këto edhe shartët e islamit dhe që ne i logarisim. Kura fjallet e namazit, Allah o thot, inë në salatët të nha anil fahsha i val munker. Vërtet namazit, thot, e ndalon, e privon njerën, e mbron nga të këqijat e nga bërja e veprave të këqija. Agjerimi, thamë, se vërtet, nëse nuk në ndalë nga bisedat boshe, të këqijat e kështu me radhë, aja tëre, do të adim se Zotin nuk ka nevoj për të lënë ngrënjën edhe pirjen. Të qashtja zeqatit, Allah për rësit për anësëm, po edhe neve, të të mërë nga pasuria e të pasurve, edhe i pju me një fjallë atyre që ka nevoj të varfurve, krejtë këto, përshka me e bërë një gjithë të tilë, të të tahiru hum vë të zekihim biha, sepse me te do të apastrosh pasurin e tyre, malin e tyre, po edhe shka do t'i dëlirësh ata edhe në aspektin e tyre të mbranëshëm, në aspektin shpirtërur. Po, është pastrim i dyanëshëm, nuk është vetëm pastrim fizik,
i pastorisë, po është edhe pastrim shpirtëror, është pastrim, pra, nëse këtë nuk e bën, atëherë vërtet ai ka mundësi edhe zeqatin dikush me dhënë vetëm për syefaqe që themi ne. Po, pra, synimi pra i tij është që ne më na ndryshu. Synimi i gjitha, do të thonë, ibadeteve është që ne më na bë pra më të avancuar në devotshmëri, po edhe më na bër gjithmonë më të afër me njerëz, edhe më na bër pra më aktiv në shoqëri, sepse nëse vërtet ne mbesim edhe i shëndrojmë adhurimet vetëm në aspekte praktike, në aspektet, domthonë formës së jashtme, se si duhet falem, se si duhet agjerojm, se si duhet po duke mos u marr me esencën e tyre, duke mos u marr me domthonë misionin brendshëm që duhet me realizu, e që është aspekti pra i ndryshimit ton. Ramazani padyshim se është domthonë një mekanizëm i ndryshimit, i avancimit, i reformimit ton, edhe psiqik, edhe domthonë shpirtëror, po edhe fizik në të njëjtën kohë që besoj se kemi pas rast shumë në këto ditë me ndëgjuar edhe prej nutricistëve të ndryshëm, mjekëve që flasin edhe për ant, edhe fizik, edhe dobit që i ka agjerimin pra edhe në këto fusha. Po, e përdorin edhe një shpjegim që besa më pëlqen shumë, që thotë një farë kirurgjie. Pa operacion pa brisk. Pa brisk, po. Ashtu. Sa do që të flasim për edhe dimenzionet e mbrëmshme, dimenzionet filozofike, sociologike, të efektit, si me thonë, të Ramazanit dhe këtë shtyllave të islamit, ndoshta ma letë ndihet se sa që shpjegohet, ma letë përjetohet se sa që flitet për ta? Ndoshta kështu ishtë dasht me qenë. Po ja se ndoshta një mas për fat të keq, nga një herë duke e harru, po them, misionin që e ka për Ramazanit, duke i harru këto role që ishtë dasht me i pas, pra, në përgjësi adhurimet në islam, ndoshta vërtet kalojnë edhe mirën më shumë me aspektin e formës edhe të dukshmës, tjashmës të tyre, se sa me atë që ka të bëndë hëtë me të brendshën e ezoteriken edhe të agjerimit edhe të ibadetit edhe të adhurimit e kështu më radhë. Në fakt, Allahu Gjereshanuhu në ne nuk shiqan fizionomit e tona, e asë do më hënë trupin tonë, po e shiqan për hëtë brendshmen tonë, zemra tona në i shiqen, edhe në i shiqen punë, vepra tona. Sepse nëse zemra tona janë të dlira, nëse ato janë të shëndosha, si shtam edhe më heret, edhe vepra e jonë, edhe praktika jonë, edhe mardhenje tona, me vetën tonë, me familjen tonë, me evlatët tonë, me farefisin tonë, me kolegët që i kemi, do hëtë në profesion, me shosin përgjësi, përgjësia jo ndaj detyres, misionit, punës që e kemi që jemi ngarkun në shoqëri, ka me qenë gjithqysh ma produktive dhe do t'jemi, nuk do t'jemi neglijent dhe isaj, nuk do t'jemi ata cilët do t'pranojmë, do t'mendojmë për aspektin e korupcionit, e rushvetit, e gjera këtë të cilat, për fat të keq, në munges të mbranshme së tonë dhe dryshimi tonë mbranshme, po në ndodhë dhe aspektit i problemet e telasheve dhe në jetën e tonë të jashtme. Dhe prandaj po them, nëse agjerimi, në gjajshme me ibadet e tjera, nuk është së pari në djenë, nuk është më së pari pra përjetim, aja tëre ka vërtet mundësi me mbetë vetëm një qashtje e traditës e adetit, e që hyri Ramazani, po hymë në the, doli Ramazani, po i kthehemi prapë kongës e vjetër, si shprehemi ne, e që në fakt, ishtë dashë që me prezentimin në Bajram, që është në ditë e para, shpesh kam posë rast edhe në ligjëratë, këtu dhe në gjami, me thonë se është adet me thonë që na nuk e dim se kujtë ja pranon, zotë e kujtë nuk ja pranon. Edhe agjerimin, edhe ibadetet të jera, edhe namaz. Po, unë thëmë se, jo, mujna me ditë, nuk është vështirë na me ditë se kujtë zotë ja ka pranu dhe kujtë se ka pranu. Janë disa isharete. Se nuk është, janë isharete. Janë pra, nëse ne e kemi njoft një njeri para Ramazanit, edhe ndoshtë e a kemi ditë disa edhe lëshime, gabime, edhe disa sjelje edhe të pahjeshme, do ngritjet zërit e ofendimet caktuar e sen. Edhe shofëm se ka hinë Ramazan edhe e ka kuptu se në shfar ibadeti ka hy. Edhe kemi pa se vërtet Ramazani është duke e ndryshuate, është duke e bërt vetën e te. Po e shofëm pas Ramazanit, a, kalej Ramazani, po këj nuk për ju këthehet, asoj kam gëstë mëshme si stash. Po për e shohim se aj është njeri ma i qetë, është njeri pra ma stabil, është njeri ma human. Nuk e shohim në vendet dyshim të dohet në vendet ku si takon pra njeri u të arsyshu me u gjenë.
edhe shka, nëse këto shenja i shofim, ne kuptojmë se po, këti njerëja ka pranu Zotin, inshallah. Për deri sa po e shofim se Ramazan e ka bu vetën në te, atëherë bindi la ky njerë inshallah, shpresojmë tek Allahu xhërshan që vërtet më qenë për atyre që është i pranuar. Prandaj po them Ramazani duhet gjithsesi me bër këtë sepse edhe në të njëjtën kohë sidomos kur flasim për agjerimin edhe kur flasim për Ramazan. Ramazani është shumë më shumë se sa agjerimi, sepse na tonë jemi dëshmitar që vërtet Ramazani pra është një grumbull i mirësive të panumërta që vërtet i hasim gjatë gjithë Ramazanit se ai neve po na ndryshon në të gjitha aspektet e jetës, jo vetëm në aspektin e një agjerimi me qujt ashtu abstenimin nga ngrënia dhe nga pirja, por Ramazani neve vërtet po e shohim se po na ndryshon në veten tonë, po na ndryshon edhe në aspektin e farefisit, po na ndryshon edhe në aspektin e asaj që të afrohemi edhe dha dimensionet e tij sociale e që janë vërtet të panumërta, edhe në aspektin e afrimit, do të njerëzve të afërt e farefisit e familjar, po edhe me të tjerët e që vërtet ndoshta po na ndodh që me njerëz që nuk takohemi gjatë gjithë vitit, Ramazani po na bashkon. Ramazani po na takon, po na takon në iftaret tona, po na takon pra në kontributet tona e që vërtet pra pos tjerave aspekti social e material i Ramazanit është edhe se vërtet në të gjithë jemi mahuman. Sepse edhe sahabët e kanë përshkruar pejgamberin sa më kanë thonë se vërtet pejgamberi sa më ka qenë njeriu më bujor që dikush e ka njohur diken. Nuk ka pas njeriu më gjymer se pejgamberi sa. Po kanë thonë a dy fishin e asaj ka qenë në Ramazan. Në Ramazan ka qenë edhe më bujor. Pra një gjë të tillë na e hasim edhe në ne. Jemi bindu se cili prej nesh që nëse ndoshta jemi pak neglizhent të aspekte, jashtë Ramazan, në Ramazan mundohemi diçka me bërë. Edhe pra te edhe unë edhe në përderse i porosis zakonisht edhe vëllezërit edhe motrat, vërtet jemi ma bujarë në Ramazan, po edhe të mundohemi njëjtën kohë edhe atë që mendoj me dhanë, me ndanë nga pak. A, mos me bërë vetëm një ditë, sidomos ditë e fundit, kërë dim se janë a 10 netë e fundit të Ramazan, to do tjetë e nata e katrit. Për atë e unë thëmë, nëse dikush a, i ndonë, s'po ku përshë dhe natë, 10 netë e fundit, jebë nga pak diçka, atë që ka mendu me e dhonë, është mirë me ndonë pjesë, sepse nëse e godet natën e katrit, në një natë, kur kam i dhonë 5 euro bje fjala, po bënë edhe 1 euro nëse, ai do të llogaritet se 84 vite për çdo ditë e netë të Zotit është duke e dhënë pra atë kontribut e që do t'i regjistrohet te Zoti sikur se është duke. Prandaj është e udhës vërtet edhe muslimanët i kanë parasysh këto gjëra, edhe po i ndjekin, po mundohen që pra me ngjall Ramazanin sepse vërtet Ramazani është ngjallja jona. Ju referova dha shembullit të profetit Muhammed paqja Allahu qofshi mbi të. Edhe tha që aktivitetet e tij janë shtu, janë dyfishuar gjatë Ramazanit. Patyshim. Po që besa edhe në Kur'an ka një farë premise filozofike që jep më shumë rëndësi aksionit se sa filozofimit, fjallamanis. Aftohemi edhe ne që t'jemi më aktiv. Pa dyshim edhe thamë se roli i agjerimit ishda është që me në ndryshu ne në aspektin tonë të ndjenjes edhe në aspektin tonë të mbrenshëm. Me në avancu pra në devoqëmëri. Po dhe në kontekstin e shëqëris. Dhe më honë, nëse neve në ndryshon devoqëmëria, nëse ne avancohemi në devoqëmëri, edhe po avancohemi në aspektin tonë të mbrenshëm, ana jonë e mbrenshme e ndryshuar edhe e avancuar, ajo në asnjë mënyrë nuk guxon edhe nuk na lejon neve që me mbet të njëjtë çfarë kemi qenë më herët, por na bën që gjithsesi ne atë aspekt të zjarrit mbrenshëm, atë aspekt të imanit mbrenshëm që ne e kemi, ne domosdoshmërisht do ta shfaqim në aspektin e jashtëm tonë. Pra do ta shfaqim edhe në aktivizmin tonë, aktivizëm i cili edhe jemi dëshmitar që edhe shumë edhe njerëz edhe si individ, po edhe si organizata ndryshme humanitare, kulturore, sen gjithë e shohim se po ngjallen në Ramazan. Sepse e ndinë që vërtet çështja e Ramazanit nuk është vetëm se abstenim nga ngrënia dhe pira, po duhet pra gjithçysh që ne me qenë më produktiv edhe me qenë pra më prezent, sepse në njëjtën kohë edhe kjo është një maksim islamit që pejgamberi sa më ka porositë dhe ka thonë, muslimani i cili integrohet në shoqëri, i cili kyçet, edhe është pa i angazhuar, edhe mirët me problemet e njerëzve, me zgjidhjen e tyre, me ndihmesën e tyre kështu me radhë, thotë është më i mirë se sa ai i cili, domethënë, izolohet edhe shka mendon se unë do të rri brenda xhamisë, do të adhuroj Zotin. Jo, Islami ynë pra është fe dinamike, është fe e gjallë e cila
kërkon që ne sejshden ton që e bëjmë në xhami me vazhdu edhe në rrugë, me vazhdu edhe në shkollë, me vazhdu atë sejshde edhe në fakultet, me vazhdu edhe në ministri, me vazhdu, pra sejshde e jonë duhet me na reflektuar ku të që tijem. E, pra te po them se nuk është e udhës edhe nuk e kërkon islami një loj kalugjerizmi me e qujtë ashtu, një loj dhe mëhan mbyllë murgrije, murgrija nuk ka vend në islam. Për kundra zi, muslimani, pra duhet që po, me kry namazin në xhami, sepse po është më i mirë edhe më i vlefshëm për 27 shkallë namazin që bëhet pra me xhamat në xhami, por në të njëjtën kohë aty ai akumulon një energji e cila duhet ta mban për të realizuar namaz me quajt ashtu figurativisht edhe në vendin e punës, edhe në mesin e njerëzve, edhe në kontributin, edhe në ndihmesin e domthonë përkrahjen e njerëzve, gjëra këto të cilat i kemi pas të gjalla në të kalueshmen. Dash Zoti ngadalë edhe tash besoj që sidomos rinia jon është duke kuptuar një gjë të tillë dhe janë duke e bërë. Pra atë edhe padesh Zoti vërtet jemi dëshmitar që vallaj jam i bindur që në bazë asaj sa po njoh të ri, ata që i kemi me abdes, ata të cilët i kemi me sejdë, jam duke i pasë vërtet edhe në aspektin e shkencës, edhe në aspektin e fakulteteve, edhe në aspektin e biznesit, edhe në aspektin e kontributit, edhe në aspektin e ndihmesës, edhe të kauzave madhore të këtij vendi të Adheu, jemi dëshmitar që i gjejmi gjithandaj, sepse Islami jonë është ky. Islami jonë nuk na lejon që ne më mbyll vetëm në xhami. Islami jonë pra neve na thret që me qenë sa më produktiv pra në shoqërinë tonë, me qenë sa më dohën të avancuar edhe me qenë pra ata të cilët vërtet do të shtym kauzat madhore të këtij vendi, do të shtym domthonë edhe do të mundohemi që vërtet me qenë gjithmonë aty ku na kërkon pra Dheu, aty ku e kërkon pra interesi i vendit edhe i këtij populli. Unë kam dashur moti ta zhvilloj këtë bisedë dhe shumë mirë që gjetëm mesin, si me thonë, të Ramazanit për ta zhvilluar. E ndoshta thjesht për fund edhe një pyetje. Na imponohen shpesh temat me cilat duhet të ballafaqohemi. Islami padyshim i ka të gjitha përgjigjet, si mas bindjes tonë. Po si të duket, si komenton paraqitje tona publike, da duhet kemi kujdes sidomos në ballafaqim me të tjerët. Pa dyshim se Islami ynë është rregullore e jetës. Edhe këtë besoj që kushdo që pak ka lexuar rreth Islamit, edhe jo musliman duke qenë, e ka kuptuar se Islami ynë është fe e tillë që vërtet ka ardhur për të qenë alternativë, kisha më thonë, për gjitha problemet e njerëzve, edhe mendoj se vërtet dita ditës muslimanët janë duke ofru pra këtë alternativë, e që mendoj se kur ndoshta njerëzit nuk kanë pas nevojë më shumë se sa sot për alternativën islame, e cila ka të bënë me interesin e njerëzimit si tërsi, kisha me thonë, madje jo vetëm të muslimanëve si musliman, sepse vërtet është i tëri mirësi edhe është i tëri zgjidhje, domthonë më adekuate për problemet për cilat ton jemi dëshmitarë se nuk po zgjidhen me gjithë izmat të ndryshme që po i provon pra njeriu. Prandaj, çështja e jonë edhe e kyçës sonë është mase e domosdoshme, edhe duhet ta dimë që kyçja jonë edhe ofrimi i alternative sonë gjithmonë duhet me qenë me mirësi edhe duhet me qenë me mençuri, po thëmë me mençuri të cila nuk ka të bënë me diplomaci e me, po Islami ynë është i tillë. Islami ynë na thret që vërtet ne jemi qenë njerëz pasur, njerëz domthon human, njerëz të afër me të tjerët, njerëz respektuos, madje edhe me ata të cilët i kemi kundërshtar. Në asnjë mënyrë domthon wajadin hum billati hiya ahsan. Allahu po e porosit për anësin, po edhe neve, që ne kur komunikojmë me tjetër, edhe me kundërshtarët, edhe ata që spajtojnë me ne, po duhet të komunikosh me ta jo me mënyrën e mirë, po me mënyrën më të mirë, me fjalët më të bukura, më të zgjedhura, me dhëtë diskutimin edhe me dialogun më të zgjedhur, e jo vetëm të mirë. Prandaj, nëse në muslimani ka këto parasysh, atëherë nuk kemi ne arsye, nuk ka vend që ne vërtet me shkue në për emisionin ndryshme, në për debatet ndryshme, në për takimet ndryshme, probleme, sepse na gjithë e dimë se ne nuk kemi arë, nuk ka rol jonë vetëm me rritë problemin më shumë, sepse ne e shofim se shumë njerëz janë viktima të mosdijes, viktima të ignorancës, viktima që
nuk e njohin Islamin dhe prandaj edhe ndëgjojmë nganjëherë edhe shprehje vërtet tepër të çuditshme që fare nuk kanë të bëjnë me Islamin as me muslimanin. Akuza prej më të ndryshmeve, shpifje prej më të ndryshmeve. Po gjitha këto, me çka do t'i kthejmë ne? Me akuza të ndërsjella, me shpifje të ndërsjella, apo përkundrazi, ne jemi ata të cilët pra ish dashur me ofru pra mostrën islame e cila vërtet është urtësi. A udu ila sabili rabbika bil hikmeti wal mauizati al hasane. Po thot Allahu subhanahu fton në rrugën e Zotit tën me aspektin e këshillave të mira dhe me urtësi, me hikmet. Hikmetin e ka pasur ky popull gjithmonë dhe i kemi thënë kështu edhe e din populli, e din dohat gjërat më të vjetra sidomos. Pa hikmet nuk ka bereqet. Prandaj inshallah Zoti na furnizon me hikmet në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Duhet fjalë të mbështetshme për ta mbyllë këtë bisedë. Unë të falenderoj sinqerisht për kohën që ndave për neve. Ju falenderoj edhe juve për mundësinë. Inshallah do Zoti gjithmonë jemi të gatshëm, që thonë për këso, domthonë emisione, dhash Zoti që të kemi më shumë edhe emisione të tilla gjithandej portaleve e televizioneve, sepse vërtet shoqëria ka nevojë për emisione që kanë vlera, që promovojnë vlera, sepse jemi dëshmitarë edhe të jo pak emisioneve edhe që po promovojnë antivlera, për fat të keq, antivlera që s'kan bujnë as me traditat tona fetare e as me ato kombëtare e mas pakti me interesin ton edhe të sotshëm e sidomos kur fjala për të nesërmën tonë dhe gjenatave të reja. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.